E nderuar zotri Abelard Tahiri, ministri i drejtësisë. E nderuar zotri Enver Peci, kryetari i Gjykatës Supreme. E nderuar zotri Nehat Idrizi, kryesuesi i Këshillit Gjyqësor të Kosovës. E nderuar zotri Blerim Isufaj, kryesues i Këshillit Prokurorial të Kosovës. E nderuar zotri Claudio Pala, krye prokuror i Eulexit. E nderuar zonja Julia Jakobi, përfaqësuese e zyrës së BE-s në Kosovë. E nderuar zotri Jan Brathu, shef i misionit të OSBE-s. E nderuar zotri Andrew Russell, shef i misionit të UNDP-s. E nderuar zotri Jean-Hubert Lebet, ambasador i Zvicrës në Kosovë. E nderuar zotri Qemal Mingjozi, ambasador i Shqipërisë në Kosovë, përfaqësues të ambasadës së Britanisë dhe Francës, përfaqësues të OPDAT të ambasadës amerikane, USAID-it, GIZ-it dhe UNDP-s. E nderuar zonja Valdete Doka, kryetare e KÇZ-s. E nderuar zotri Shaib Havolli, drejtor i Agjencisë kundër korrupsionit. E nderuar zotri Eni Çobani, nga Oda e Avokatëve të Shqipërisë. E nderuar zotri Osman Havolli nga Oda e Avokatëve të Kosovës. E nderuar zotri Valon Kurtaj nga Akademia e Drejtësisë. Të nderuar antar të Këshillit Prokurorial të Kosovës. Të nderuar krye prokuror dhe prokuror, të nderuar kryetar të gjykatave, zonja dhe zotrinj. Mirë se keni ardhur në konferencën vjetore të prokurorëve, e organizuar në patronatin e kryeprokurorit të shtetit dhe mbështetur nga ambasada amerikane në Prishtinë. Kjo konferencë është ndarë në sesione të ndryshme ku do të trajtohen tema të rëndësishme për sistemin prokurorial të Kosovës. Të nderuar të praneshëm, më lejoni të ftoj për një fjalë rasti kryeprokurorin e shtetit, zotrin Aleksandër Lumezi, nën patronatin e të cilit organizohet kjo konferencë. I nderuari kryeprokuror, fjala është për ju. Të nderuar drejtues dhe përfaqësues të institucioneve vendore dhe ndërkombëtare, shkëlqësi ambasador të akredituar në Republikën e Kosovës, të nderuar prokuror, gjyqtar, përfaqësues të mediave, të nderuar të pranishëm, më lejoni që t'ju falënderoj dhe t'ju për pjesëmarrjen në konferencën vjetore të prokurorëve, organizimi i së cilës është duke u mbështetur nga ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Kosovë. Kjo mbështetje është në vazhdim e përkrahjeve nga miqtë tanë të përhershëm për forcimin e sundimit të ligjit në Republikën e Kosovës. Konferenca vjetore e prokurorëve është një nga takimet më të rëndësishme të sistemit prokurorial. Këto takime krijojnë hapësirë për të diskutuar të arriturat, sfidat për dhe mangësit e sistemi tonë në vitin që lan pas, të cilat kërkojnë adresim më efikas në periudhën e ardhshme. Në fillim, dua të falemderoj prokurorët të shtetit, bashkëpunëtorët profesional dhe punonjësit tjerë të sistemit prokurorial për rezultatet të arritura në vitin që kemi lan pas, dhe dëshiroj t'ju inkurajoj të gjithë juve për një mobilizim të mëtejshëm në punën tuaj. Prokuroria shtetit, gjatë vitit të kaluar, ka dërguar efikasitet të lartë dhe gjithsejt, gjatë vitit të kaluar, i ka zgjedhur 66.235 lënd të natyrave të ndryshme. Kjo do të thotë se kemi zgjedhur 16.394 lëndë më shumë sa që kemi pranuar në vitin e kaluar, respektivisht që kemi shënuar sukses domethënës në përbadhen me lëndët e mbetura të viteve të kaluara. Përveç statistikës shumë pozitive, duhet të theksoj se në vitin 2017 kemi treguar rezultate të mira edhe në përqindjen e aktakuzave të vërtetuar gjithësisht në cilësin e aktakuzave. Për këtë dëshmon fakti se 87% të aktakuzave kanë përfunduar me aktgjykime dënuese. Gjatë vitit 2017, Prokuria Shtetit ka treguar performancë të mirë edhe në trajtimin e rasteve të terrorizmit dhe se rezultati punës së përbashkët me institucionet tjera, numri shtetasve të Kosovës në luftrat jashtë vendit është ulur në mënyrë radikale. Këto të dhëna
dhe vlerësimet do të paraqiten më gjithësisht përmes raportit vjetor në të cilën e mënyrë të detajuar do të paraqesim të dhënat për secilën prokurori veç e veç. Të nderuar të pranishëm, pavarësisht punës dhe rezultateve të konsiderueshme që i keni arritur gjavitit të kaluar, ku secili nga ju ka të kaluar normën e parapar orientuese. Kjo nuk do të thotë se në sistemin ton duhet të mbizotroj vetëknaqësia, nga se para organit të akuzës mbetën shumë sfida dhe vështërsi, të cilat nuk do të kapërcehen me lehtësi dhe brenda një afati të shpejtë. Këto vështërsi duhet të zgjedhim së bashku, duke përmirësuar performancën, duke rritur llogaridhënien, duke forcuar vetdijen e çdo prokurori për rëndësinë e rolit të tij në ndjekjen, hetimin dhe ndeshkimin e krimit, në mënyrë që të rrisim besimin e qytetarëve në institucionet e drejtësisë. Nga kjo arsye, në këtë vit nga të gjithë prokurorët e shtetit, pres angazhim maksimal në luftën kundër sfidave kryesore, siç janë krimi i organizuar, korrupsioni niveli të lartë, terrorizmi, krimet e luftës dhe në veçanti vrasjet e pandriçuara të figurave publike para, gjatë dhe pas luftës. Duhet të ndjekim të gjithë kryesit e veprave penale, që deri më tani i kanë ikur drejtësisë. Ata duhet të identifikohen, hetohen dhe ndeshkohen në përputhje me ligjin. Ky është prioriteti i ynë në vitin 2018, sepse këtë e kërkojnë viktimat dhe familjarët e tyre, këtë e kërkojnë edhe qytetarët e vendit tonë. Prandaj, ne duhet t'i adresojmë këto shqetësime në drejtim të zbarjes se këtyre rasteve të ndjeshme. Sfida që i ka Kosova në zbulimin dhe ndeshkimin e këtyre veprave penale do t'na përcjell edhe gjatë procesit për liberalizimin e vizave dhe integrimet evropiane. Duhet të kemi të qartë se integrimi i vendit tonë në familjen e madhe evropiane do të jetë i vështirë pa pasur rezultate konkrete në ndjekjen dhe ndeshkimin e këtyre krimeve të rënda. Roli i sistemit prokurial në rritjen e efikasitetit në ndjekjen e këtyre rasteve është vendimtar. Prandaj duhet të jeni jashtëzakonisht efikas dhe proaktiv në trajtimin e këtyre rasteve. Të nderuar kolegë prokuror, institucioni prokurorit të shtetit ka filluar të tregoj efikasitet gjithnjë më të lartë dhe viti i kaluar ishte tregues konkret për një zhvillim të tillë pozitiv në sistemin tonë. Për të arritur një sistem edhe më efikas, i cili mbron interesat të shtetit dhe për të përmirësuar disa elemente negative brenda sistemit të drejtësisë, duhet të ndryshohet kurniza ligjore, e cila do të rregullohet më mirë, e cila do të rregullojë më mirë përgjegjësinë disiplinore, llogaridhënien, vlerësimin e performancës dhe matjen e rezultateve të punës për secilin prokuror veç e veç. Këto procedura duhet të udhëheqen nga institucionet e pavarura e jo nga pushtete tjera të cilat mund të kenë tendenca për kontroll të sistemit prokurial apo gjyqësor. Gjithashtu, rekrutimi i prokurorëve dhe gjyqtarëve, promovimi i tyre në detyrë duhet të bëhen në bazë të meritave profesionale dhe kritereve mirë të përcaktuara, por edhe nëpërmjet një sistemi garues. Këto ndryshime duhet të ndërtojnë një organ të akuzës i cili do të reformohet duke pasur parasysh standardet dhe referencat e prokurive homologe të shteteve më demokratike të Evropës dhe botës. Ashtu si jeni njoftuar, fund viti që lëm pas ishte i plotësuar me ngjarje ku prokuria shtetit kishte në qendër, ku prokuria shtetit ishte në qendër të vëmendjes. Kishte edhe kritika në adresën tonë, të cilat kishin për qëllim dobësimin e jo forcimin e sistemit prokurial. Jemi duke i përcjellur seriozisht, varësisht nga ndresa prej nga vinë. Ne nuk do të humbim energji për kritikat e pajustifikuara dhe asnjëherë këto kritika nuk do të na largojnë nga roli të cilin ne siguron kushtetuta dhe ligji. Do të mbetemi të qëndrueshëm në zbatimin e kompetencave të caktuara kushtetuese dhe ligjore për të cilat do t'i përgjigjemi shtetit ton dhe qytetarëve të vendit ton. Besoj që e keni vrejtur se një pjesë e opinionit na ka kritikuar se jemi në ndikimin e pushtetit,
për shkak të disa akuzave kundër personaliteteve opozitare. Të tjerët na kanë akuzuar se jemi në ndikimin e opozitës vetëm për shkak të disa hetimeve dhe akuzave kundër disa përfaqësuesve të pushtetit qendror dhe pushtetit lokal. Edhe të parët edhe të dytët duhet ta kuptojnë se prokuroria e shtetit nuk merret as me pozitën e as me opozitën, por ekskluzivisht me kryesit e veprave penale. Do të vazhdojmë me zbatimin e kompetencave strikte kushtetuese religjore, duke mos ju arsyetuar askujt, sidomos ju atyre që me krimin e aferave artificiale pengojnë luftën e sistemit prokurial kundër krimit dhe synojnë vazhdimin zhvendosjen e vëmendjes nga objekti i hetimeve për disa raste të rëndësishme. Nga ju koleg prokuror, kërkoj që edhe këtë vit të dëshmoni si jeni të dëshmoni si institucion i prokurorit të shtetit nuk e nështrohet asnjë dikimi, dhe se kushtetuta dhe ligji janë udhërefyësi i vetëm juaj. Të nderuar prokuror, edhe gjatë vitit të kaluar, kemi pasur bashkëpunim të mirë me prokurorit e misionit të Ulexit, dhe kemi qenë të hapur për të bashkërënditur veprimet në procesin e transferimit të lëndëve nga prokurorit ndërkombëtar tek ata vendor. Në periudhën që është para nesh, do të bartim edhe lëndët të mbetura dhe do të marrim përgjegjësinë për hetimin dhe ndjekjen e të gjitha rasteve penale që deri më tani ishin në kompetencën ekzekutive të prokurorëve të Ulexit. Jemi të gatshëm të përballemi me këto sfida, prandaj nga prokurorët kërkoj përkushtim maksimal në trajtimin e rasteve që deri më tani ishin në kompetencë të prokurorëve të Ulexit. Edhe pse jemi të vetëdijshëm se kjo nuk do të jetë punë e lehtë, pasi që ka kaluar një kohë gjatë nga kryera këtyre veprave penale, sikurse që janë ato të krimeve të luftës. Për këto pengesa, asesi nuk duhet të na zbrapsin nga obligimet tona ligjore për të hetuar dhe zbardhur këto raste. Në këtë drejtim, me një vendim të posaçëm, kam obliguar kryeprokurorin e Prokurisë Speciale të Kosovës dhe të gjithë kryeprokurorët e prokurive themelore të marrin vetë funksionin e ndjekjes për ndriçimin e vrasjeve të figurave publike para, gjatë dhe pas luftës. Për sa u përket krimeve të luftës, dua të theksoj se nuk mjafton të konstatojmë se në periudhën e mëparshme prokuroria nuk ka arritur rezultate të kënaqshme. Ajo që inkurajon është që me formimin e departamentit për krimet të luftës ka filluar të ndryshoj situata dhe gjatë vitit të kaluar kemi shënuar tre fishimin e hetimeve të këtyre rasteve. Po ashtu, kemi rritur bashkëpunimin rajonal në ndjekjen e këtyre krimeve në përmjet të pjesëmarrjes së prokurorëve vendor në projektet për fuqizimin e bashkëpunimit rajonal në procedimin e krimeve të luftës dhe kërkimit të personave të zhdukur. Sfida tjetër e radhës për sistemin prokurial ka të bëjë me luftimin e korrupsionit. Lufta kundër korrupsionit nuk mund të fitohet vetëm me hartimin e strategjive dhe shpalosjen e raporteve, sepse në fund të ditës do të kemi shumë letra pa rezultate konkrete. Korrupsioni nuk luftohet me premtime, por me veprime dhe rezultate konkrete të prokurorëve, duke jetuar këto raste me prioritet. Vetëm gjatë vitit të kaluar kemi zgjidhur 418 raste të korrupsionit dhe 401 raste të krimeve ekonomike. Përsa i përket sistemit prokurial, është thelbësore që të kemi akuza kundër korrupsionit të mbështetura në prova dhe fakte dhe më pas edhe aktgjykime dënuese brenda afateve të arsyeshme kohore. Vetëm kështu do të largon përshtypjen për mosdëshkim të korrupsionit. Kjo është edhe kërkesa kryesore e Bashkimit Evropian për liberalizimin e vizave dhe detyra kryesore e institucioneve të drejtësisë. Ekzekutivi dhe Kuvendi duhet të punojnë për nxjerrjen e një ligji i cili do të mundësojë matjen e rezultateve të secilit institucion në luftën kundër korrupsionit. Shpresoj se qeveria do të bëjë përpjekje për të bërë më efikase edhe shërbimet shtetërore dhe në këtë mënyrë të zvogëlojë mundësitë për veprime korruptive, nepotizëm dhe klientalizëm. Për luftën më frytëdhënëse kundër korrupsionit, i domosdoshëm është edhe funksionimi më efikas i organeve dhe agjencioneve tjera, të autorizuara për zbulimin e veprave penale, si administrata tatimore, shërbimi dokanor,
Agjensioni kundër korrupsionit, inteligjenca financiare, informacionet dhe faktet të dorëzuara me kohë nga këto institucione do të bëjnë më efikase dhe do të lehtësojnë punën e prokurorëve në luftimin e korrupsionit. Të ndërgjeshëm se rregjitjet bashkohore të sigurisë, si terrorizmi, krimi i organizuar dhe krimi transnacional, nuk mund të zgjedhen me një shtet nga një shtet i vetëm pa bashkëpunimin juridik ndërkombëtar. Prokuria shtetit gjatë vitit 2017 ka rritur bashkëpunimin me shtetet tjera. Në këtë drejtim veçmas duhet të veçohet bashkëpunimi me Maqedoninë, Shqiprinë, Turqinë, Kroacinë, Italinë, Malin e Zi, si dhe me prokuroret e Parizit dhe të Düsseldorfit, si dhe me drejtuesit e Agjensionit Internacional të Prokurorëve. Të gjitha këto aktivitete i kanë kontribuar përmirësimit të cilësisë në shkëmbimin e informacioneve dhe praktikave në ndihmën juridike ndërkombëtare. Në vitin e kaluar kemi vazhduar të përmirësojmë bashkëpunimin edhe me institucionet tjera zbatuese të ligjit, me Policinë e Kosovës, Ministrinë e Drejtësisë, Akademinë e Drejtësisë, Agjensionin e Inteligjencës, Agjensionin kundër korrupsionit dhe me inteligjencën financiare. Gjithashtu, duhet të theksoj se gjatë vitit 2017, për herë të parë janë kompenzuar viktimat të para të krimit me kërkesën e parashtruar nga zyra për mbrojtjen dhe ndihmën e viktimave në kuadrët të zyres së kryeprokurorit të shtetit, të cilat janë aprovuar nga Komisioni për kompenzimin e viktimave të krimit, i cili funksionon në kuadrë të Ministrisë së Drejtësisë. Gjatë vitit e kaluar, 23 kandidatë të dekretuar për prokuror kanë realizuar pjesën teorike të programit për trajnimin fillestar në Akademinë e Drejtësisë. Ky institucion ka krijuar një bazë të mirë për trajnimin e prokurorëve të shtetit me mandat fillestar, në mënyrë që ata brenda një periudhe një veçare të jenë të gatshëm për të inkuadruar brenda prokurorive ku edhe do të ushtrojnë funksionin e tyre të ndjekës. Kur përmendem prokurorët që përsa kanë përfunduar arsimimin fillestar dhe prokurorët e komunitetit sërb të integruar në bazë të marrëveshjes për drejtësi, pres nga të gjithë kryeprokurorët dhe nga të gjithë ju që keni bërë karrierë brenda sistemit prokurial të ju afroni ndihme nevojshme dhe me ta të ndani provojën nga puna juaj shumë vjeqare. Andaj, mundoheni që në mënyrë më të mirë të mundshme të pritni këta prokurorë në të cilët kemi besim të madhë se do t'i shërbejnë drejtësisë dhe kauzës për të cilën janë shkolluar. Të nderuar prokuror, edhe në periudhën e kaluar jemi dëshmuar si partner i denj me faktorin ndërkombëtar. Në këtë drejtim dëshiroj t'i falemnderoj për kontributin e dhënë Bashkimin Evropian dhe Këshillin e Evropës për financimin e projektit që ka të bëjë me mbështetjen e institucioneve të drejtësisë në luftën kundër krimit të organizuar, korrupsionit dhe ekstremizmit të dhunshëm, si dhe për projektin PEG 2 që ka të bëjë me avancimin e ndjekjen e hetimeve të rasteve të krimeve ekonomike. UNDP-n dhe Agjensionin Zvicran për bashkëpunim dhe zhvillim për projektin për fuqizimin e luftës kundër korrupsionit. OSCE-n për ndihmën në hartimin e strategjisë për komunikim me media. Ambasadën Amerikane për mbështetjen e vazhdueshme të sistemit prokurial, për organizimin e trajnimeve në luftën kundër korrupsionit, terrorizmit, trafikimit me qenie njerëzore, dhunës në familje, konfiskimit të aseteve dhe kompenzimin e viktimave të krimit, si dhe për mbështetjen e organizimit të trajnimeve për prokurorët të integruar të komunitetit sërb. Ambasadën e Holandës për financimin e programit që ka të bëjë me forcimin e integritetit dhe rritjen e llogaridhënës të gjyqtarëve dhe prokurorëve. Ambasadën Norvegjeze për financimin e projektit për regjistrimin dhe menaxhimin elektronik të lëndëve. Dhe ambasadën zvicrane për gatishmërinë e treguar në ndihmën konkrete në ekzaminimin e disa provave komplekse në institutet zvicrane nëpërmjet teknikave dhe metodave më bashkohore shkencore. Të nderuar koleg, dëshiroj t'ju përkujtoj se ligji për prokurorin e shtetit e përkufizon institucionin e prokurorit të shtetit si organ i cili funksionon në mënyrë vertikale.
Mirë po, ligji e konsideron si shumë të rëndësishme edhe pavarësinë profesionale dhe individuale të prokurorëve, e cila nuk është absolute dhe me ligjet përcaktuar se mund të shmanguet në rrethana të caktuara për të siguruar që prokurorët të mos përdorin pavarësinë për të justifikuar neglijencën, paaftësinë profesionale, jo efikasitetin dhe sjelljet e tyre të njanshme. Duke u bazuar në kompetencat ligjore, dua të theksoj se në prokurinë e shtetit nuk do të ketë vend për ata të cilët përdorin funksionin e prokurorit për realizimin interesave personale dhe qërimin e sapeve private me të tjeret. Prokurorët e tillë është më mirë që vetë të ndryshojnë profesionin pa pritur reagimin tonë. Dëshiroj të besoj se ju jeni të vetëdijshëm për këto fakte. Nëse nuk jeni, atëherë këto probleme do të zgjedhim së bashku me qëllim të rritjes së llogaridhënies dhe funksionimit sa më të mirë të sistemit prokurial. Në fund, nga drejtuesit e prokurorive, pres që maksimalisht të përdorin kompetencat ligjore dhe të bashkëpunojnë me prokurorët, me qëllim që sistemi të funksionojë sipas standardeve më të larta dhe secili nga ne të jep kontributin në drejtim të forcimit të integritetit, profesionalizmit dhe rritjes së besimit në institucionet prokuroriale. Ju faleminderit për vëmendje dhe ju dëshiroj punë të mbarë dhe rezultate të mira në vitin që sapo kemi filluar. Faleminderit. Faleminderit Krye Prokuror. Të nderuar të praneshëm, roli i Këshillit Prokurorial të Kosovës ka qenë dhe është shumë i rëndësishëm për menaxhimin e sistemit prokurorial. Andaj, për të përshëndetur këtë konferencë, e ftojmë kryesuesin e këtij këshilli, zotrin Blerim Isufaj. I nderuar kryeprokurori i shtetit zoti Lomezi, kryesuesi i këshillit gjyqësor zoti Idrizi, kryetari i gjykatës supreme zoti Peci, kryetari i gjykatës kushtetuese zonja Roma, ministri i drejtësisë Tahiri, i nderuar ambasadori i shteteve të bashkuara të Amerikës në Kosovë zoti Dellavi, i nderuar ambasadori i Zvicrës në Kosovë zoti Hubert Lebet, i nderuar kryeprokurori i Oleksit zoti Palla, të nderuar përfaqësues të zyrës së BE-s, të nderuar koleg antar të këshillit, të nderuar musafir dhe ju prokuror e personel i sistemit prokurorial, të nderuar përfaqësues të ambasadës së Britanisë së Madhe në Kosovë. Është një nder për mua që në emër të këshillit prokurorial të Kosovës t'ju dëshiroj mirëseardhje në konferencën vjetore të prokurorëve. Nuk ka shumë kohë që ne përfunduam një vjet pune në të cilën së bashku shënuam shumë rezultate, por edhe nuk ka shumë kohë që ne filluam një vit ku përpara na presin sfidat shumë të cilat presin vëmendjen tonë. Të nderuar pranishëm, sot më tepër se asnjëherë ndihem krenar për të arriturat tona, por sot gjithashtu ndihem edhe më i vendosur se kurrë t'ju them se do të vazhdojmë të avancojmë sistemin prokurorial duke aplikuar standardet larta në rekrutimin, vlerësimin, disiplinimin dhe trajnimin e prokurorëve. Shumicës nga ne, me siguri ju kujtohet se ishim së bashku një vit më parë, por në këtë sallë dhe atëherë premtuam se do të punojmë për të krijuar ambient dhe kushte më të mira për punën. Andaj sot dua të theksoj se ne të gjithë jemi dëshmitarë të këtij ambienti. Kjo nuk ka ndodhur vetvetiu, por falë një punë intenzive të këshillit prokurorial dhe të prokurorit të shtetit, ku ishin të përfshirë prokuror dhe personel administrativ. Nuk ka asnjë dilemë se ne kemi avancuar sistemin e planifikimit duke punuar si ekip. Kemi rritur buxhetin përmes një planifikimi më të mirë dhe një shpenzimi më efektiv dhe ky ka qenë argumenti kryesor që për vitin 2018 të miratohet ligji ku sistemi prokurorial i aprovuat një numër për 148 pozita vështes vetëm për personel administrativ, kryesisht profesional.
Ky personel do të jetë shërbimi më i mirë dhe më i nevojshëm për Këshillin Prokurorial dhe për prokurorin e shtetit. Ne kemi arritur që për herë të parë, pas shumë viteve të rekrutojmë numrin e planifikuar të prokurorëve dhe aktualisht në sistem do të kemi 201 prokurorë. Nuk mund mos theksoj këtu punën e madhe që është bërë për integrimin e prokurorëve nga komunitetet joshumisë në Kosovë dhe fillimin e punës në kushte normale në prokurorinë themelore në Mitrovicë. Ne kemi arritur të konsolidojmë sistemin e vlerësimit të performancës së prokurorëve dhe po punojmë pa ndërprerje në avancimin e tij bazuar në standardet më të mira për këtë qëllim. Gjithashtu po punojmë që të kemi sistem të llogaridhënies dhe disiplinimit më efektiv, bazuar në praktikat e mira ku Këshilli në mënyrë të qartë lejon vend vetëm për prokurorët me integritet përkushtuar ndaj funksionit të shenjtë që ata kryejnë. Këtë proces synojmë ta përmbyllim së shpejti përmes një kornize të re ligjore dhe dokumenteve mbështetëse si kodi të ri të etikës dhe një uzusi për zbatimin e tij. Aktualisht po punojmë që të rekrutohet personeli i nevojshëm administrativ në mbështetje të punës së prokurorëve, duke arritur që të kemi kapacitetet plota që të mund të jemi më efikas dhe të përmbushim mandatin tonë në mënyrë të plotë. Përpjekjeve për avancim të sistemit mund të shtojmë edhe punën tonë që përmes strukturave administrative të Këshillit, si komisioneve të tij, sekretariatit dhe njësitit të performancës, t'i ofrojmë prokurorëve infrastrukturën e nevojshme të shërbimit adekuat dhe pasqyrimit të punës së tij. Të nderuar pranishëm, meritat për të arriturat tona dua t'ja atribuoj edhe mbështetjes së partnerëve tanë, cilët ishin dhe janë me ne në rrugën tonë të përbashkët. Me respekt të lartë, çmojmë mbështetjen e ambasadës amerikane, zyrës së Bashkimit Evropian, ambasadës së Norvegjisë, UNDP-s, Gizit, IRZ-s, OSB-s, ambasadës së Britanisë së Madhe, Këshillit të Evropës e tjera. Të gjithë ne e dimë se sistemi i drejtësisë në përgjithësi dhe ai gjyqësor, prokurorial në veçanti, kanë kaluar në periudha të ndryshme reformash. Që nga koha kur gjyqësori u administrua nga faktorët ndërkombëtar e deri në ditët e sotme, janë bërë përparime të dukshme dhe padyshim se mund të theksojmë se kishin dhe kanë një avancim gradual dhe shumë dimensional. Reformat përmes të cilave ju si prokuror keni kaluar që nga pas lufta kishin të bëjnë jo vetëm me ndryshimet e ligjeve bazike të gjitha lëmijëve të së drejtës, por edhe me ndryshime dhe reformim të strukturës së prokurorive dhe të vetë institucionit i cili administron sistemin prokurorial, pra Këshillin Prokurorial të Kosovës. Pjesë e rëndësishme të gjitha reformave ishte edhe procesi i emërimit dhe i riemërimit të gjithë gjyqtarëve dhe prokurorëve gjatë vitit 2009-2010. Në administrimin e partnerëve tonë ndërkombëtar. Por të tej kaluar me sukses të gjitha reformat dhe zhvillimet, nuk ishte lehtë dhe shumica nga ne mund t'i kujtohen shumë momente stresuese e sfiduese të kaluara përgjatë këtyre proceseve. Në një ditë si kjo, ne patjetër se duhet t'i kujtojmë ato zhvillime reformuese, por edhe duhet të pyesim veten se çka mund të bëjmë më tepër që të përmirësojmë kushtet e punës dhe pozitën tonë. Por ne gjithashtu duhet të punojmë më tepër dhe qytetarëve të vendit tonë po dallim të ofrojmë vetëm drejtësi. Aktualisht po punojmë në mënyrë intensive në avancimin e sistemit menaxhimit të rasteve përmes projektit TIX-MIL, andaj dua të theksoj se prioriteti i veçantë i Këshillit për këtë vit është fillimi i zbatimit të këtij sistemi në praktik dhe të jeni të sigurt se ne jo vetëm se do të përcjellim nga afër zbatimin e këtij sistemi, por do të jemi pa kompromis në bërjen funksional të tij. Megjithatë, që të kemi besimin e publikut në punën tonë, ne duhet të krijojmë një ambient ku ka qasje më të lehtë në drejtësi për gjithë qytetarët e vendit tonë. Për këtë qëllim, për vitin 2018, jam i lumtur të ju njoftoj se Këshilli Prokurorial në planin e vetë punës i ka përcaktuar objektivat e tij siç janë: fuqizimi i administrimit, menaxhimit dhe llogaridhënies, mbikëqyrja sistematike e sistemit prokurorial, rritja e numrit të prokurorëve të shtetit, zhvillimi i karrierës së prokurorëve të shtetit, forcimi i sistemit të vlerësimit të performancës së prokurorëve, zhvillimi i mëtej i sistemit të disiplinimit të prokurorëve, zbatimi i sistemit elektronik të menaxhimit lëndëve, krijimi i modelit për menaxhimin e proceseve në sistemin prokurorial, ngritja e kapaciteteve të administratës së sistemit prokurorial, rritja e numrit dhe zhvillimi i tyre profesional,
rritja aftësive profesionale të prokurorëve dhe personelit administrativ, avancimi komunikimit me publikun dhe mediat, përmirësimi infrastrukturës fizike dhe teknologjisë informative, si dhe fuqizimi bashkëpunimit me institucionet e vendit dhe ato ndërkombëtare. Të nderuar miq, si shihet, këto objektiva trajtojnë sfidat aktuale dhe synojnë të arrijnë nivelet të standardeve të larta të administrimit të sistemit prokurorial. Andaj presim bashkëpunimin me të gjithë në mënyrë që të kemi suksese të përbashkëta. Në fund, duhet të theksoj edhe njëherë nevojën për mbështetje të sistemit prokurorial nga të gjithë e në veçantin nga partnerët ndërkombëtar, sepse vetëm së bashku mund të kemi një sistem prokurorial pavarur, transparent, efikas, efektiv dhe llogaridhënës. Ju faleminderit. Faleminderit kryesues. Ministria e Drejtësisë si bartëse në hartimin e politikave legjislative për sistemin prokurorial në këtë konferencë na nderon me përfaqësim nga ministri Abelard Tahiri, të cilin e ftojmë për një fjalë raste. I nderuar kryeprokurori i shtetit, të nderuar pranishëm, prokuror, prokurore, Republika Kosovës është shteti ndërtuar mbi themelet e një rendi demokratik, parimeve kushtetuese dhe afrimit të vlerave të përbashkëta republikane sipas frymës së ligjeve. Mirpo në këtë mënyrë, që ky model kushtetues të jetë sa më kuplim plot dhe real, konsolidimi i një sistemi juridik efikas si dhe zbatimi i drejtësisë si panshmëri duhet të jetë një qëllim primar për të gjithë ne. Po ashtu, ndarja pushteteve, si dhe krijimi mekanizmave që kanë për detyrë administrimin sa më të pavarur të drejtësisë, sikur se është vetë sistemi i prokurisë së shtetit, mbetet kusht i domosdoshëm në këtë rrugtim tonin të përbashkët. Të nderuar pranishëm, jam i nderuar që marr pjesë sot në këtë konferencë të prokurorëve që na jap mundësinë të gjithëve të kuptojmë më mirë gjendjen aktuale brenda sistemit prokurorial, që kuptojmë sfidat me të cilat ndeshet, por edhe të dëgjojmë për të arriturat e këtij segmenti shumë të rëndësishëm të sistemit tonë të drejtësisë. Besoj që edhe sot etutje do të vazhdojmë të përpiqemi së bashku t'i japim një dimension akoma më të gjerë fuqizimit të sistemit prokurorial, por edhe atij të drejtësisë në përgjithësi. Shtylla e prokurisë së shtetit është pashmangshëm një ndër shtyllat themelore të këtij sistemi, përgjithësia së cilës lidhet me sjelljen para drejtësisë të atyre që kanë rëndësh me ligjin. Prandaj, puna e prokurorisë ka peshë të madhe, meqense paraqet hallkën e parë brenda nocionit të perceptimit të ekzistencës së një shteti që vepron në pajtim me parimet e sundimit të ligjit. Natyrisht, detyra ime si ministri i drejtësisë është që të sigurohem që të mundësojmë që përmes bazës ligjore të gjithë qytetarët e Kosovës të kenë besim, të presin dhe të ballavaçohen me një sistem prokurorial efikas, të përgjithshëm, llogaridhënës, gjithmonë në lupën e mbrojtjes së të drejtave dhe lirive të njeriu. Të nderuar pranishëm, nga ardhja ime në krye të Ministrisë së Drejtësisë, në raport me organet e zbatimit të ligjit, siç është në këtë rast prokuroria, kam ndjekur dhe vazhdoj të ndjek një politikë publike të bazuar në dy shtylla themelore. E para, sigurimi e pavarësisë plotë të tyre, dhe e dyta, sigurimin e llogaridhënies së përgjithësisë së tyre. Në këtë bazë, kam ofruar mbështetjen time të pakursyer për sistemin prokurorial dhe atë gjyqësor, me qëllim që të fuqizohet dhe më tutje për të arritur sukseset që i presin qytetarët tonë. Po ashtu, jemi të përkushtuar për të ofruar një legjislacion adekuat që paraqet një reformë në vete e që mundëson efikasitet më të madh në punën e organeve të zbatimit ligjit, por që po ashtu adreson llogaridhënien e tyre dhe garanton sigurinë juridike për gjithë qytetarët tonë. Javën e ardhshme do të procedohet në qeveri dhe më pas në kuvend, pakoja e ligjeve të gjyqësorit dhe prokurisë, në të cilën bën pjesë edhe ligji për Këshillin Prokurorial të Kosovës, ndërsa në shqyrtim në kuvend është edhe projekt ligji për prokurorin e shtetit. Nisma këto që institucionit të prokurisë i mundësojnë fleksibilitet më të madh në punën e saj. Po ashtu,
siç edhe kam synuar që nga fillimi i mandatit, tashmë kemi përfunduar ndryshimet në kodin penal dhe jemi duke punuar në intensitet dhe në kodin e procedurës penale, projekt kode këto që shumë shpejt do të jenë në agjendën e kuvendit për miratim, në të cilat kanë zënë vend të veçantë norma ligjore që lehtësojnë edhe me tutje angazhimin e përditshëm të prokurorëve tonë. Të bindur që forcimi sundimit të ligjit në Kosovë duhet të reflektojë në qëndrueshmëri institucionale, ashtu si kundër të gjithë hapat për rrugën në antarësimin e Kosovës në për mekanizmat të ndryshëm ndërkombëtarë. Pikërisht, në kohën kur Republika Kosovës është duke pritur shënimin edhe djetore të pavarësisë e saj, ne si Ministri e Drejtësisë jemi duke nxitur reformën më të thellë të bërë ndonjëherë në fushën e drejtësisë, pra procesin e rishikimit funksional të sektorit të sundimit të ligjit. Ky rishikim do të sqaroj shumë çështje që do t'i kemi në konsiderat për të siguruar një sistem të drejtësisë që është efikas, i drejtë, i përgjithshëm, i qasshëm për të gjithë qytetarët e Republikës e Kosovës. Pra, kjo reform paraqet një herit edhe për kushtimin e institucionet e Republikës e Kosovës për të kontribuar në mënyrë kuptim plotë për një sistem të drejtësisë që definën jo vetëm të tashmën, por edhe atë se ku do të jetë sistemi ynë pas 10, 20 apo më shumë vite. Të nderuar pranishëm, sundimi i ligjit në mënyrë të pakompromis është do të mbetet jemi si ministër i drejtësisë, sepse ne si shoqëri jemi të përcaktuar dhe të vetëdijshëm të besojmë se drejtësia është mekanizëm i cili do të jap kuptim për ditëshmërisë tonë. Të nderuar prokuror, prokurore, ju jeni, mund të them lirisht, që do të jeni kategoria më privilegjuar në shoqërinë tonë, sepse nga ky muaj do t'i merrni pagat me rritje, të cilat do të jenë paga më të larta në rajon. Prandaj, me të drejtë, qytetarët e Republikës së Kosovës presin një efikasitet shumë më të madh në luftë kundër krimit organizuar dhe korrupsionit. Dhe shumë shpresoj që në konferencën e ardhshme, në vitin e ardhshëm, do të paraqesim rezultate edhe më të mëdha në luftë kundër krimit organizuar dhe korrupsionit. Faleminderit. Faleminderit, ministër. Të nderuar, kemi nderin të ftojmë kryetaren e Gjykatës Supreme, zotin Enver Peci, për një fjalë raste. I nderuar kryeprokuror i shtetit Lumezi, i nderuar kryetare e kushtetutës Zonja Rama, nderuar Ministër Tahiri i Drejtësisë, nderuar Kryesues Idrizi Isufi, ambasador Delavi, ambasador prezent të ambasadës Zvicrane të Shqipërisë, kryeprokurori Oleksit Zoti Palla, zyra BE-s, kryetar të gjykatave, kryeprokuror, prokuror, të nderuar pranishëm. Para se gjithash me lejonit përshëndes organizimin e kësaj konference, të rëndësishme e cila që ndronë blerat që ka dhe në mesajën që përqën në drejtim të organeve më të rëndësishme të zbatimit ligjit. Duke qenë se në përmjet saj, na krijon mundësi të shtojmë kontaktet e bashkëpunimit, si dhe të shkëmbim idet, eksperiencat, si dhe vizionin e institucioneve të zbatimit të ligjit në përpjekjet e tyre në luftën e hetimit dhe gjykimit të krimit. Nderuar pranishëm, ndryshimet gjyqësor kanë qenë shumëta, ato kanë patur në fokus të tyre krimin një sistemi gjyqësor përgjithshëm, pavarur dhe efektiv. Në këtë drejtim ka pas ndryshimet shumëta ligjore dhe organizative. Zbatimi me efektivitet i këtyre ndryshimeve ligjore është në proces në gjitha gjykatat dhe prokuritë e vendit. Po ashtu edhe Gjykata Supreme ka qenë mjaft e angazhuar për të dhënë jetë këtyre ndryshimeve si përmes vendimeve unifikuese, qëndrimeve parimore dhe mendimeve juridike, si dhe kontakteve të vazhdueshme me gjykata dhe gjyqtarë të gjitha nivellit. Në vazhdim e aktiviteteve të saj, Gjykata Supreme e Kosovës, si ndër problemet që ka hasë në praktik, ka qenë politika ndeshkymore, me qëras për rastet në gjeshme gjykatat kanë shqiptuar dënimet ndryshme, cilat kanë qenë objekt i paknatësive të palëve dhe njerit të kritikave të ndryshme nga këtër të ndryshme.
Me qëllim të unifikimit të praktikës gjyqësore, sa i përket kësoj çështje, Gjykata Supreme e Kosovës në mbështetjet e Departamentit të Shtetit Amerikan dhe Ambasadës Amerikane në Prishtinë është duke përgatitur një uzues për politikën dëshkimore e cila do të jetë mjet punues për gjyqtarët.
Ja,